Kurtar. Alo? Kush në telefon? Kush po thirrën këtë vakt? A e din që i kom smitë në gjumë? A e din? E, YouTube janë telefon. YouTube? YouTube? Mirë bona që më thirrën. Duhesh më më një mu YouTube. Me që më ka kalu. Shuki më ka kalu. Gafi është kam rrinë. Duhesh më më një mu YouTube. Një më më shpetë. Sa se ka morë malin. YouTube-ja qiptar. Një më YouTube. E, për me të një mu të këna thirë, se në rëndim që ti meriton ma shumë suba dhe YouTube-jeri ma i mirë shqiptar. Për me a galu tjerëve ti dush mi marë 3.000 lajka me një video. Lajka? 3.000 lajka me një video. U kry YouTube. Falem dirit. Lajkat. Qa po thunë jo? 3.000 lajka! 3.000 lajka oso gjuva, shkash pi balkoni, 3.000 lajka! 3.000 lajka oso gjuva, shkash u gjuva! Budala, të mërë qenë ma të jesë mbjeta në balkon, që i budala? A se e shava këtë dru, shkash, këtë këmi qo! Këtë këmi qo! Se këtë dru t'i qaj, pi khalzej, dhe të mërë dru këtë i qaj. 3.000 lajka në dashti mësmi qa dru, me më qëtu garba. Ai, stai, mori mai bucur poza, stai, mori mai bucur poza, stai, mori mai bucur poza, stai.